Dhe për çështjen e shembjes së ndërtesës së teatrit kombëtar, një çështje për cilën vijonin dhe debati në opinionin publik në Shqipëri, por edhe në Kosovë, do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë profesorin e shkencave politike, zotin Nexhmedin Spahiu. Përshëndetje, mirëmbrëma, faleminderit që u lidhët me Ora News. Është botuar në gazetën Panorama një shkrim juaj, mjaft i gjatë, tregoni për shtypjet tuaja, thoni se as diktatorët nuk kanë bërë vepra të tilla të shembjes objekteve të trashëgimisë kulturore, por më bëri përshtypje titulli i zgjedhur, rënimi i objektit të teatrit kombëtar shqiptar si gjest antikosovar. Pse mendoni kështu? Po, me qenë se është një objekt që ndërlidh historinë e Kosovës dhe të Shqipërisë, është një objekt i cili është projektuar nga mbreti Zog, është realizuar dhe është ka përfunduar punimet gjatë kohës së italianëve, por që është bërë teatër atëherë kur italianët kanë ikur dhe kur kryeministri i Shqipërisë ishte Recep Mitrovica, i cili edhe ka bërë perurimin e tij në teatër kombëtar. Dhe për dy vite teatri mbajti emrin Kosova, derisa më në fund me ardhin e partizanëve ai u shëndrua në teatr popullor, siç ishte zakon atëherë që çdo gjë që kishte prefiksin kombëtar të shëndrohet në popull, nga heroi kombëtar në hero të popullit, nga objektet biblioteka kombëtare në bibliotekë popullore e kështu gjërash. Kështu që ai është një objekt, do të thonë që i takon trashëgimisë kulturore për bashkët që ndërlidhë dhe Kosovën dhe personalitetet të cilat kanë ardhur nga Kosova, si që është Recep Mitrovica, i cili në këtu nga presidenti Ibrahim Rugova është i shpallur, është i dekretuar, do të thonë si hero, si fëtyrë pozitive, me gjithë se fatkesisht në Shqipëri akoma i konsiderohet si fëtyrë negative nga historia, por gjithsesi, shembja një objektit, pavarësisht se kush e ka bërë, kjo nuk në jep, po mdoj është një vepër anticivilizuese në ratë të parë, është vetëm njerëzit që nuk janë të qytetëruar, nuk e dinë se çfarë do të thotë një objekt, një monument kulture, një monument trashëgimie ta shkatërrosh atë. Për çfarë do arsye qofshin? Sigurisht e mirëmbajtja objekteve të vjetra është kushton shumë më shtrejt se sa të futësh ekskavatorin dhe të ndërtosh aty gjëra të reja, të cilat janë më lehtë për të mbir mbajtur dhe kushtojnë më pak. Si e shikoni devijimin e debatit, paktën autoritetet vendore dhe qendrore këtu në Tiranë e trajtuan atë thjesht si një çështje urbanistike, duke folur më tepër për vlerat e godinës, e quajtë një ndërtesë prej tallashi, pas një funksion, një ndërtesë që nuk mund shërbente, për gjë tjetër duhet të shembej, dhe kështu artistëve mund t'ju ndërtoj një teatr i ri. Më thoni se çfarë ishte katedralja Notre Dame-it. Ishte një objekt, dhe më thonë që i bërë nga drosat shumë shekuj më parë, dhe ajo qëjtë një tragedi botërore, përshkak që djegja saj është një monument kulturë për tërë njërzimin, përshkak të vjetërsisë saj. Tani, objektit të teatrit kombëtar shqiptar nuk është një objektit të trashëgimisë botërore, sigurisht, sepse teatrit nuk e kanë shpikur në shqiptarët, nuk kanë bërë objektet ndoshta ato që janë teatrat më të vjetra në botë, sigurisht që kanë edhe këtë atribut, por për shqiptarët, sigurisht që objekti i teatrit kombëtar, që ka një moshë 80 vjeçare, dhe kur dihet që ne nuk kemi objektet e tjera më të vjetra në këtë sens, në sensin e teatrit, që i takojnë, dhe më thënë, vazhdimësisht, mos llogaritim për shembull amfi teatrin e Butrintit, ose të Durrësit, gjërat e cilat i takojnë antikitetit dhe në tjetër gjë, por një gjë e tillë në mes të Tiranës, sigurisht që është një objekt i trashëgimisë kulturore dhe nuk do duhej të rënohej, shumë thjesht. Unë kam qenë edhe kundër rënimit të piramides Enver Hoxhës, sa do që unë jam kundër, e konsideroj figurë negative Enver Hoxhën, por kjo nuk do të thotë që përshkak që është ndërtuar në kohën e Enver Hoxhës, duhet pa tjetë të rënohet, është një dëshmi e kohës, na nuk mund ta fshehim
atë kohë në cilën ka kaluar popullin. Është një duhet na duhet të të kemi të gjitha fazat sa më bëgatshme, sa më kënë dëshmite e kove të kaluara, aq më i pasër do të jetë shikimia kulturore. Edhe kryeministrin detyr Albin Kurti në Kosovë quaj ti një teatër jo vetëm të Tiranës, të Shqipërisë, por edhe të Kosovës. Ju pajtojeni me qëndrimin e tij. Po sigurisht sepse më në lidhen ky teatër daton nga koha kur Kosova e Shqipëria ishin bashkë, kur ishin një shtet, kur kishin një qeveri të përbashkët dhe kur kryeministri i saj ishte Recep Mitrovica. Tani shumë në këtë kohë në kjo kohë në Kosovë konsiderohet periudha art, periudha domethënë më shëndetshme historisë kur atëherë Kosova faktikisht kishte lirin, arsimin, gjitha, me gjithse në Shqipëri, akoma kjo konsiderohet kohë okupimit Gjerman, me gjithse askush në ka spjeguar se qëfar të keqe bën Gjermant në Shqipëri. Gjermanët vërtet, nazizmi Gjerman shkaktoj viktima, luftën e botërore, tjerë dhe ka arsye për të denuar, por në Shqipëri, Gjermanët ishin vetëm për të garantuar ose për të siguruar se nuk do të sulmoheshin nga angloamerikanët, të cilët tashmë veç kishin pushtuar Italinë dhe mbanin një qendrim neutral ndaj konsideronin sikur një shtet neutral, paktën në aspektin formal. Shqipëria kishte ambasador në Berlin, pastaj në shtete tjera të cilët thjesht kishin një pavarësi, ajo që ne e quajmë luftë nacionale shqiptare, në fakt ishte një luftë civile mes grupacioneve politike shqiptare të kohës, dhe pikrisht për shkak të kësaj që bashkimi i Kosovës me Shqipërinë ndezi në atë kohë ndezi edhe një luftë civile në mes veti, pas luftës së dytë botërore, Gjafërdeva, po që dorë nga ideja që Kosova duhet të bashkohet me Shqipërinë dhe e ndjeku idenë që Kosova duhet të pavarësohet për që të mos ketë në të ardhmen të lashtë të tjilë, çfarë i pati Shqipëria natyrisht gjatë vitit 1923-1924, kur si pasoj një luftë të të mërshme civile në mes të komunistëve, balistëve, zogistëve, se dhe trupave të cilat përfaqësonin qeverinë e kohës, në një anë pra u bën gjithë ato shkatrime dhe në fund ata që ishin më makiavelistët e fituan pushtetin, që ishin komunistët. E shtruar çështja në këtë formë, pra në një farë mënyrë sikur Tirana zyrtare do duhet kishte pyetur ose të ishte konsultuar edhe me Prishtinën, na çon një debat tjetër në ngrirjen e këtij komunikimi. Duat ju pyes, si e shikoni, të paktën edhe në media është folur se nuk ka pasur në një komunikim të veçantë, sidomos për periudhën e pandemisë, ku shumë vende do duhet të bashkonin forcat në mënyrë që të luftonin këtë betejë me një armik të padukshëm, siç thuhet, mirë po nuk ka pasur një komunikim të qëndrueshëm ndërmjet Tiranës dhe Prishtinës. E vërtet, po disa vende, sidomos ato ku në pushteti pat prirje më tepër, si të them, prirje qëndrëzuese, më së thon diktatoriale, shfrytëzuan në rastin e pandemisë për të demonstruar pushtet. Dhe sigurisht ndër këto vende bën pjesë edhe Shqipëria, Serbia, por edhe Kosova në dorën zemër. U mobilizuan dhe dashën që të demonstrojnë pushtetin duke e shfrytëzuar në një mënyrë rrezikun nga armiku i quajtur virusi korona, por njëkohësisht në një farë mënyrë ato dhe shfrytëzuan ato si aleat për të cenuar ose për të ushtruar pushtet. Dhe kjo ndodhi ndoshta në formën më të vrasht ndodhe në Shqipëri, por jo vetëm në Shqipëri, sigurisht. Bashkëpunimi, por se përket bashkëpunimit Shqipëri, Kosovë, në këtë rast, kjo ka ngecër
pak që nga ardhja e Albin Kurtit në pushtet, ndoshta edhe në gjatë kohës, më tepër gjatë kohës kur kryeministri ishte Ramush Haradinaj dhe kur raportet mes Edi Ramës dhe Ramush Haradinaj acaruan, dhe në fakt jo vetëm tani erdhën raportet mes Edi Ramës dhe liderëve kosovar ngelen do të thotë në shumë në pejtë të ngushtë, se vetëm nga katër liderët kryesorë që janë të forca politike në Kosovë, nga Albin Kurti, Ramush Haradinaj, Isa Mustafa, Hashim Thaçi, ai ka raportet të mira vetëm me Hashim Thaçin dhe ato her pas here. Do një herë duke bërë disa lojrat që kemi pas rastin me patë, cilat ndë njëherë janë përmisuar, ndë njëherë dhe janë ditur të jenë edhe të acaruar. Kurse me këta të tre liderët tjerë, faktikisht Edi Ramaj ka cenuar raportet. Ndoshta, kështë të ke fundit dhe qështje e tyre, se si ata e shohin politiken, por gjithës si nuk është asë interesi Kosovës, asë interesi i Shqipëri që të mos kenë raportet e mira. Kemi ende shumë bariera ndërmjet dy vendeve, kemi bariera në Doganë, është folur për heqjen paktën të Doganës, por edhe të gjitha marrëveshjet qeveritare të cilat janë nënshkruar gjatë atyre mbledhjeve të përbashkëta të dy qeverive kanë mbetur vetëm në letër, nuk asnjë konkretizim të këtyre marrëveshjeve. Si e shikoni këtë çështje? Po, pikisht një që nuk ka shumë folklorizëm, ka shumë pralla patriotike, po jo vepa patriotike, po munges patriotizmë në fakt, dhe në fakt para se të gjithë është parë ka një munges për një vizioni të politikës rajonale dhe politikës më gjërë, politikës e jashtme. Ato që farë edhe Kosova dhe Shqipëria në një mënyrë e bëjnë mirë është që tjenë satelit e varë të Amerikës në këtë rastet përëndimit. Kjo është një gjë e mirë, nuk është një gjë e keqe. Në fakt, në kurimi të Albin Kurti pak deshe televiste pak nga kjo pozicion, por se përket politikës e fëqinsis, politikës raportëve në mes Kosovës dhe Shqipërisë, ato qalojnë. Qalojnë edhe raportët mes të Shqipërisë dhe vendeve të tjera fëqinje, po sidomos Kosovës. Kosovë është akuma më kese se Shqipëria në këtë drejtim. Nuk ka një vizion se si duhet të bët politika kërshni fëqinjeve dhe cilat do të njën interesat komtare dhe se cilit vend në fakt për të esur për para. Këto dit duket si kur ka një ndarje të faktorit politik në Kosovë në lidhje me atës se kush duhet të drejtoj dialogun midis Prishtinës dhe Beogradit, midis Kosovës dhe Serbis. Në njërin kra, presidenti vendit, Hashim Thaçi, thotë se nuk e njëtë të dërguarin e posaçëm të bashkimit e Europian, zotin Lajçak, pasi si a i, si shefi ti, Josep Borrell, vinë nga vende që nuk e njojnë pavarësinë e Kosovës. Nga nga tjetër, duket si kur presidenti anon më tepër nga Washingtoni. Zoti Kurti duket si kur kërkon një bashkëpunim më të ngusht me bashkimin e Europian. E shikoni dhe ju këtë ndarje, ju ka bërë përshtypje? Po, por kjo është më tepër kjo ndarje. Në thënë, përqaren që egzistojnë dhe lufta politike natyrshme që egzistojnë mes forcave politike në Kosovë, si në gjithë vend demokratik, natyrsh forcat e ndryshme politike kanë rivalitet me zveti dhe, por, kërë rivalitet nuk duhet të shprejhet aty ku cenohet interesi për gjithë shumë komtar. Ndërsa, duke mëse ndjekur interesin për gjithë shumë komtar, to forcat politike në Kosovë, si dhe mos, po edhe në Shqipëri, sigurisht, e te kalojnë këtë. Do të thotë, nuk pysin për interesin komtar, vazhdojnë luftën e tyre për pushtet, pavarësisht që me këtë dëmtojnë interesin komtar dhe edhe vetën e tyre. Për fatë të mirë të Kosovës, qëndrimi për endimit, në këtë rasti i Bashkimit Evropian dhe Amerikës kërshi Kosovës, nuk dalon shumë. Dhe Kosovë është një vendi vogël për të bërë përqarjen
në interesat amerikane dhe ato evropiane. Por aktierët tanë politikë për të bërë sa më shumë, për të treguar se unë jam më i fortë se tjetri, unë jam me këtë, ky me këtë, Amerika më e fortë se Evropa, unë jam me këtë të fortin, ky është me këtë doptin e tjerë e tjerë, bëjnë naivitetet e tila. Ajo çfarë ka deklaruar presidenti thotë që është thjesht një naivitet politik, sepse fakti që në krye të Bashkimit Evropian janë po ndaj se përket dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, janë të ngarkuar dy njerëz nga dy vende të cilat nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, por që përfaqësojnë një konglomerat shtetësh, një konglomerat kombësh, të cilat në shumicën e tyre kanë njohur Kosovën, sepse tani nga 27 vendet të Bashkimit Evropian pa Britaninë e Madhe, kemi 22 të cilat e kanë njohur Kosovën dhe vetëm 5 që nuk e kanë njohur Kosovën, dhe Borel dhe Lajçak tani përfaqësojnë Bashkimin Evropian, përfaqësojnë një konglomerat pra kombësh që ka një qëndrim, kështu si të themi, neutrale ka shi statusit, që do të thotë, por që dihet, që shumica vendeve janë... Por në të vërtet, kush duhet ta drejtoj, cili është mendimi juaj, kush duhet ta drejtoj dialogun? Kjo është një, desha të them këtë, që kjo është një përparësi për Kosovën. Një përparësi, sepse kjo mund të ndikoj në vendet të cilat nuk e ka njohur Kosovën të ketë të ndikoj që të hecin për parët, bëjnë hapa drejt njohjes se Kosovës. Ju keni parë që vetë faktin që është Borel është, se Spania ka, dhe mund ka bërë hapa që të pranoj Kosovën në takime multilaterale, tjera, tjera, gjithë është një hapë konkret, është një dobi për Kosovën. Tani kush duhet të drejtoj dialogun për Kosovën? Sigurisht që në ardhe Albin Kurtit në pushtet, në aspektin e brendshëm ka konsoliduar mjaft radhët edhe i ka ngritur pazarin Kosovës, me qenë se ka luftuar korupcionin, e ka shpall luft korupcionit, nuk ka dhenë shenja që do tjeti korruptuar, por ai në politikën e jashtme u tregua thjesht një naiv, duke acaruar që në fillim me të deleguarin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shumë pa nevoj, duke të reguar një dinitet, në mund të jesh dinitet si person, të jesh dinitos si intelektual, por kur ti përfaqëson një vend që nuk është qaq dinitos, sepse Kosovë është një vend i vogël, i pafuqishëm, i vrimë e fundit e kavallët në marrëdhënie ndërkombëtare, dhe nuk mund të jesh aq ta paraqitesh si një kryeministër sikur përfaqëson Francën ose Gjermaninë ose edhe Bullgarinë ose ndonjë shtet të lërmë, më thon Kosovën. Kjo është prandaj ai bëri gabimet, çfarë i bëri edhe Noli kur ishte kryeministër, Fanoli kur ishte kryeministër i Shqipërisë, pikërisht në politikën e tij të jashtme. Dhe gjë që i kushtoj me humbit pushtetit, natyrisht Nolit në bas 6 muajve, kurse Albin Kurtit në bas 50 ditve. Ndo shta kjo është fati i intelektualve në politikë atyre të cilët. Zoti Spahiu, u tregua Zoti Kurti më tepër parimor se gjduhej dhe nuk arriti do të që të mbante bashk koalicionin me LDK-n? Sepse u duk tepër e çuditshme, jo vetëm këtu në Tiranë, por në mbar opinionin publik që një qeveri të binte në një kohë një gjendjeje të jashtëzakonshme shëndetësore, në një gjendje emergjence shëndetësore, i zuri të gjithë gafilt të papërgatitur. Pa tjetër, por sigurisht që qeveria ti nuk do të kishtë rënë si kur mështë kishtë dakordimin, si kur mështë ishte kjo iniciative administratës amerikane. Ju e dini që 4 ambasadorët e Bashkimit Evropian, në Britanisë edhe në fakt edhe Francës, Gjermanisë, Italisë,
bën kërkesë që të mos rrëzohet qeveria, por pas kësaj deklaratës së këtyre katër ambasadorëve, ambasadori amerikan tha procedoni më tutje. Thotë ishte një dhe partitë që profesonin minoritetet në Kosovë, të cilët ishin shumë të kënaqura me mënyrën se si trajton të Albin Kurti, se sa në kohën që janë trajtuar nga LDK-jës, nga PDK-ja vitet e kaluara, u detyruan që të ndrojnë qëndrim dhe të votojnë për rëzimin e qeverisë Kurti. Njëkohësisht dhe LDK-ja e bëri njëjtën gjë. Nuk do ta kishte bërë LDK-ja këtë sikur mos të insistonin amerikanët. Kështu që arsyeja pse Kurti u tregua shumë kokfort edhe që rezistent, të më thonë njëri që donte të shiste mend amerikanëve, është ajo e cilë është këtë rëzimin e qeverisë të ti. Nuk do duhet të bënte, do të thotë, në duhet të jemi të vedishëm se dialogu në mes të Prishtinës dhe Beogradit në fakt, në thelb, është një dialog në mes të Washingtonit dhe Beogradit, sepse është Washingtoni ai i cili territorin e Kosovës e kanë nxjerrë nga kthjetarët e Serbisë. Është Washingtoni i cili me bombat e hedhur në Beograd e ka bërë që ushtria serbe, policia serbe të largohen nga Kosova, dhe nuk është lufta shqiptare e Kosovës, nuk është lufta popullit të Kosovës ajo që i ka bërë këtë. Sa për popullin e Kosovës, populli i Kosovës gjysma veç Serbia arritë ta hedhë jashtë kufive në Shqipëri edhe në Maqedoni, dhe ai nuk do të, sa për luftën tonë, ky popull nuk do të kthehej më në Kosovë. Edhe pjesa tjetër që kishte ngelur, po vazhdonte edhe pak, sigurisht do të hedhë jashtë Kosovës. Por janë bombat amerikane ato të cilat kanë bërë Beogradin që dërzohet edhe që këtë territor tani tjetë jashtë kontrolit të Serbisë. Kjo që dialogu për ta njohur Kosovën, çmimi, pazari për cilin duhet të paguaj Kosova ose Amerika, bashkëtia ndërkombëtare, që Beogradit të pranoj këtë humbje, në esencë është dialog në mes të Washingtonit dhe Beogradit. Por, formalisht, ai duhet nënshkruhet nga Prishtina. Duhet të ratifikohet nga Parlamenti i Kosovës, duhet nënshkruhet nga Presidenti apo Kryeministri i Kosovës, dhe këtë gjë, Albin Kurti nuk e ka kuptuar. Ai në fakt ka menduar që Kosova këtu është shumë faktor. Dhe natyrisht duke menduar se ke krah dhe ti hedhësh nga kota 10 dhe don të flutrosh, i the hundët, sepse kur nuk i ke krah. Edhe kjo, çfarë ju duhet amerikanëve në këtë rast? Çfarë qeveri ju duhet amerikanëve në Kosovë? Amerikanëve duhet një qeveri në Kosovë, e cila në momentin që ata arrin të bëjnë një marveshje, një deal në mes tyre dhe Beogradit, tjetë e gatshme, pronto, që me një herë të shkojë të nënshkruajë marveshje, të ratifikojë dhe të bëjë fakt të kryer, që të mos lejë hapsirë, që të ndërhyjë Rusia, Kina, që të marrë erë kjo marveshje dhe të kthehet situata që në fillim. Me Kurtin kryeministër, kjo gjë rrezikonte, sepse derisa thoshte Kurti, jo, kjo na pëlqen kjo marveshje, kjo është e pranueshme, pa pranueshme. Një qasje e tillë edhe në rrezik edhe të ardhmen e zotit Kurti si politikan. Po, sigurisht, dhe kjo gjë, Kurti edhe pse kishte premtuar, se do të, i kishte premtuar amerikanëve 3 gjëra, shumë të rëndësishme, ai këtë filloj, po mundi të mos mbaj fjallën. A i kishe premtuar një gjë që do të ishte dorë nga insistimi për bashkim të Kosovës me Shqipërinë. Do të ishte, do të respektonte simbolet e Kosovës dhe do të ishte konstruktiv në dialogun me Beogradin. Konstruktiv në nënkuptonte mund që të ishte i dëgjushëm në këtë rast. Të gjithë, por a i në përderisa gjatë e shmangu këtë retorikën rrëth bashkimit me Shqipërinë, edhe për dërsa filloj të respektoj simbolet e Kosovës me ardhën e ti si kryeministër,
Irritimi i parë që ai zgjoi amerikanu ishte kur dha intervistë për RTK-n dhe për një televizion nga Tirana, nuk më kujtohet se cilit ishte televizion që i parë që i dha, kur ai doli në syrin e tij, doli për krah me flamurin e Kosovës dhe flamurin e Shqipërisë. Edhe pse ligji i Kosovës ndalon rrepsisht përdorimin e çfarëdo flamuri tjetër në zyrat publike, veç flamurit e Kosovës. Dhe flamuri i një vendi tjetër mund tjetë vetëm në rast të takime bilaterale se multilaterale, gjë që nënkupton që flamuri i Shqipëris guzon tjetë në zyrën Albin Kurtit vetëm atëherë kuraj pret ndo një zyrtar të Shqipëris, ambasadorin ose ndo një ministr ose apo kryeministrin e Shqipëris. Dhe ky me njëherë pas kësaj filluan irritimet e e administratës amerikanë nga me Albin Kurtin, e sidomos kur ai filloi të zvarris çështjen e këshillës për hiqjen e taksës. Dhe natyrisht duke u treguar kokfort në këtë drejtim, ai tregoi që edhe në momentin kur të vjen puna e nënshkrimit, mund të zgjas muhabetin në këtë drejtim dhe mund të prish punë. Prandaj edhe vendosen që ta heqin nga pushteti. Kështu që tashmë dihet çështja ka shkuar në gjykatën kushtetuese, por gjykata kushtetuese nuk është ndonjë institucion kështu kredibil në Kosovë, nuk është një institucion i cili përbohet nga gjykatës që kanë një bagazh intelektual ose moral, janë kryesisht në kuptimin figurativ të thënë disa kalemaj, aty të cilët i ka vendosur kryesisht presidenti Hashim Thaçi, dhe që të gjithë janë me cen, dhe dikun i ka kapur për bishti që ka argumentet të cilët mund të kompromitojnë në çdo moment, dhe në këtë mënyrë ajo nuk do të mund të japë një vlerësim, një gjykim i cili do të shkoj kundër presidentit Thaçi në këtë rast, gjë që përputhet edhe me këtë rast edhe me interesin amerikan, se ata nuk e kanë hetë Albin Kurtin që gjykata kushtetuese ta kthej prapë në pushtet Albin Kurtin. E qartë. Faleminderit zoti Spajiu që u lidhet me Ora News. Punë të mbar në vazhdim. Ju faleminderit edhe ju.